U kthye. U kthyem. Do shkoje ti herë. S'kemi ku ikim. Jo për gjë, po na pret. Nga ato gjyshet karakteristike, një nën e mirë nga ato që duhet fix për në mëngjes të teci dita mbarë. Pa tjetë, na pret fix në fjerë, ne do donim shumë që ta kishim në studio, po pa mundësia për të ardhë nga fjerë në mëngjes, do ta kemi në Skype. Në natime, ose me emrin e saj real të prezentojmë si duhet, Festim Elena është një gjyshe atipike në TikTok, është 60 vjeç dhe poston dhe përdor TikTok-un në mënyrë fantastike, poston video gatimi, bën pundore, poston videot e saj me niprit, e saj është dashur që vdes të kaloj kohë me ta, por edhe për historinë e saj, vitet e emigrimit, edhe një histori shumë të trisht, por motivuese nga jeta e saj. Në natime, mirëmëngjes! Mirëmëngjesi! Shumë kënaqësi! Mirje! Jam shumë gëzuar, jam shumë gëzuar. Përshëndetje të gjithëve, gjithë spektatorëve tuaj. Edhe ne jemi shumë të gëzuar që të kemi pjesë të emisionit për të treguar historinë tënde. Ti jeton prej vitesh në Britaninë e Madhe apo jo? Por tashmë je rikthyer me pushime në Fier, gjendesh në Fier momentalisht? Po, po. Ne kemi jetuar në fakt në Greqi 25 vjet. Po. Pastaj, si që më ikën fëmija që ikën në Britani, dhe ne ikën bashkë me pas fëmive. Ka qenë një udhëtim i lehtë për të shkuar në Greqi dhe në pas në Britani, keni qenë të rregullt me dokumentacionin, me letrat, apo ju është dashur që të bëni edhe ju nga këto sakrificat e gjithë shqiptarve, jo rrugët e gjata duke ecur malit për në Greqi, apo rrugët me kamion për në Britani, si ka qenë udhëtimi? Po, në Greqi ka qenë që ke vështirë për mua, se unë kur kam bajtu në Greqi, nuk kam bajtu për probleme ekonomike, ka qenë problemi shëndetësore pare punës. Problemi shëndetësore joti? Dhe kam pasu shumë vështirësi, ka qenë 86, 87 vështirësit e mija më të mëdhaja. Po, qëfar problemi shëndetësore kisha? Ka qenë problemi im, problemi veshkave. Kam tjenë duke përfunduar ato dhe doktoresha më rekomandoj duhet të ikësh që këtu se vetëm 6 dializa ishin që beshin Tiranë dhe ishte shumë vështirë për të gjithë neve që kishim të probleme. Të lutem, që ta shpjegojm dhe të flasim akoma mirë, të lutem mund të rrish në mes të kamerës sepse jemi në cep fare dhe nuk të shohim dot. Ta afrojmë pak, po. Dhe tani? Tani jemi më mirë, po jemi më mirë, po. Fiks. Tani, në natime po tregoje që për shkak të një problemi shëndetësor, ti e detyruar të shkosh në Greqi për të pasur aty trajtimi shëndetësor që nuk e merje dot në Shqipëri. Dhe, ka qënë... Ka qënë shumë e vështirë. Ka qënë shumë e vështirë në atë ko. Ka pas vdekur shumë njerës për probleme shëndeti, për probleme lekësh. Ka qënë shumë gjendja vështirë në të gjashta, në të shtata, shumë të vështira ato gjendjet e njerëzve për çështjen e shëndetit. Në momentin që ike në Greqi, si e gjete zgjidhjen për shëndetin në natime? Çfarë hapash more eksaktësisht dhe si u kurove gjatë periudhës që ti zgjodhe të ike atje pra? Po, ka qenë një vështirësi shumë e madhe. Po, shikysh Zotit, kemi pasur njerëz dashamiras që na kanë ndihmuar, kemi marrë borxh, i kemi nxjerr vizat. Dhe me ndimën e familjes time, vëllezrit e mi, kanë qenë hapi më i madh që më kanë ndihmuar mua. Dhe pasi vajtëm atje, bëm vizitat, ishte koha që të rrinim dhe pak kohë, se nuk ishte vajtur maksimumi dializës. Po, dhe aty? Pasi kaluam në maksimumin e dializës, kemi bërë dializën, pasaj u futëm që bëm dializën. Po, kemi ikur me viza, me dokumentat të rregullta. Në natime, për pas trajtimeve që ti ke bërë dhe analizave të kryera në Greqi, ty mjekët të kanë rekomanduar pra të bëj një transplant veshke dhe ka qenë dhurues pikërisht babajt. Po, pas 2-3 vjetë, është bëra 3 vjetë dializë që është vërteta, pasaj ka ardhë babim dhe më ka dhe në veshke mua. Babajt jeton edhe sot, apo jo? Babim... 80 vjetë që ka vdekur, nuk ishte problem nga veshkat, problem tjetër që ka 3 vjetë që ka ikur nga jetë.
De, po, aman ka, ka një gjë që edhe pse ti e thua tashmë që ai s'është më nuk keton, po një pjesë e tij është tek ty dhe ai është shkak që ti jeton, por në fillim fare tregove që se sa në Shqipëri ishte problem kjo çështja e dializës, e problemeve të tilla. Patë një moment ti ose familja jote frikë për jetën tënde? Shumë frikë, ka qenë shumë e vështirë, ka qenë shumë nuk e imagjinoni dot se sa vështirësi kemi kaluar. Të gjithë familja, babi, hem mami, hem vëllezrit, kanë qenë për krah meje, po kanë pas fatin dhe shqyqysh Zotit më hapi rrugën që vëllezrit e mi ishin andeja dhe nuk e kisha problemi se ku do rria, se kush do më mbështeste, pastaj më mbrapa, pasi kalova. Duke qenë se ke qenë e madhe në moshë, si ka qenë ai vendim që ti ishte babai jo, që ti jepte veshkën dhe ti jetoje automatikisht? Keni bërë një bisedë më përpara apo ti ke qenë vërtet në një gjendje shëndetësore të rënduar dhe e pamundur për ta bërë si bisedë? Dhe sa pranove ti në fillim? Ato bisedat i bente mame ime. Ah, okay. Po. E kishe të lehtë ta pranoje? Ajo i përmbliste të tëra problemet e familjes, me babin të dy diskutoni dhe ata merrni vendime se çfarë do bësh. Po kur ta than për herë të parë që ky është vendimi dhe aktualisht është vendosur që transplanti i veshkës do bëhet nëpërmjet babait. Çfarë ishte reagimi yt? Çfarë mendove në atë moment? Ishe gati për ta ndërmarrë si hap? Ishte shumë e vështirë, besomni. Unë që i kam kaluar ato hapa, ka qenë shumë e vështirë, që të shikosh prindet të vuaj për tyja. A patën në ndonjë moment frikë për jetën? Në natime, a patën në ndonjë moment frikë për jetën e babait tënd në momentin që do të kryej transplantin? Ajo ishte që më tremte. Ajo ishte që më tremte. Dhe pasi bëjmë transplantin, e shikoja kja i vojti, kishte dhimje se unë vajta, pas 2 ditës që berantin i vajta të edhe me tia dhe pash. Edhe e shikoja kja i vuante, dhe unë, kur e shikoja kja i vuante, a i më ishë jashtë mase. Pavarësi sa i më tha që unë këna që ti e mirë, që erdhe të më shikosh mua. Po prapo unë vetë si qupë e kisha shumë të vështirë. Pa tjetër, pa diskutim. Por shë falë Zotit, gjithçka më pas shkoj mirë dhe t'i gëzon shëndet plotë dhe pas ka ish vitesh, por le të ndalim pak një tjetër aspekt tjetës tënde. A i që ti ke zgjedhur që ti esh ma afër njerëzve, ndjekësve të tu, tani të shosh një gjyshe në natime, ne edhe në prezantim kemi thënë, në natime jo është në natime, jo po në natënde. Në natënde. Kush të hapi ty TikTok? Me të drejtën, unë jam vetëm atje në Britani, vetëm me fëmijët e mi, dhe kisha shumë qef që të komunikoja me njerëz se puna ime në fakt, pasi kam bërë transplantin, ka qenë shitse. Jam marrë me tregun tërkohë dhe isha shumë aktive me njerëzit. Dhe kam pasur shumë qef dhe i thashtë supës që jam shumë mërzitë, duhet që të komunikoj me njerëzit. Ta shi mënyra komunikimit ne kemi kuptuar që jam vetëm rrjete sociale, s'ka mënyrë tjetër. Po. Qupa pasaj më hapi TikTok. Po ka një gjë që në mos në duhesh pak riski mas që të përdorë në rrjete sociale, dhe mos TikTokun, sepse duhet gjetur një metod që nuk shkon kesh tek njerëzit, tek ata që të ndjekin. Se o të gjithë janë dashamirë. E pra. Ketë edhe njerë që edhe të gjykojnë, që është kjo zonë 60 vjetës me TikTok për shumë. Po, më fali për te, po nuk e mora aqë me frikë. Nuk e mora aqë me frikë se e dhja që gjatë punës time kam pasu shumë njërë si më kanë dashur dhe e me dova, thashtë futem, qikoj, mësë të gjithë njërë si të laposë të komunikoj me ta, që nuk e kam problem. Ti aty poston video gatime, shë i qanë të pak të nga video që në shojmë, receta, pja do të shojmë, do të shojmë. Pundore, që i ke ashtë pasion, ato, thurjet. Pa, ato. Vazhdon, ende sot e kësaj dite të thurësh, gjëra me lesh, me thurët, që i themi në për një prindër? Mund të të bëjmë porosinë, për shumët në thurësh, gjithë shka? Po, bej, për kalamajt akoma, për kalamajt e vejin, për vete time. Bravo, Samir. Ja tashojmë këtë kolajin me videot e tua në natime, se nuk e didëm atën, duam. Pundoret, ja, që janë fantastike, sa të bukra. A, po këta janë tipike për një për mbesa, dhe të ketë.
Po, shumë të bukur. Një prit që vdes të publikoj. Si. Dhe të kaloj kohë me ta. Wow. Si të bëjmë reçeli në shtëpi. Për të hedhur nuk do t'ja hedhim të tërë shikeri, do t'ja hedhim vetëm 800 gram, 700-800 gram shikeri. Ta masë me sy. Me sy e madhë. Kam lejnë 200 gram. Ta shi do t'a le këtu, ajo do t'a shtoj vetë ujnë. Ka filluar e po zje. Ta shi që filloj për të zje, i ullën atë nxehtësinë. E qoj të... E shumë të hamë gëzuar. Për kada ikim në fillim, ben shërbetin. Për shërbetin hodhëm 800 gram ujë dhe 600 gram shëqer. E filluam e të razuam nga pak e nga pak dërë sa shëqer i shkriu. E lamë rreth 5 minuta që të zjej. Marim dhe 500 gram gjantë, për gjantë në marim dhe e zjejmë këtu që mështë ngellet se ka si punë ujë në fund. E mbledhim në këtë mënyrë. Rokota, rokota të vogla. Po në furt e fusim e një qitë e 50 një orë. Ky është kadaifi që u poq, u bëj mirë, tashi unë do t'i hedh shërbetin. Tashti u bëj shumë i mirë, e shërbetosa me shërbet, edhe na beft mirë. Habib Balkushi më pyet, po plaku, thot, e more me vete, apo e ke shitur? Po ku shitet plaku imore, po ku shitet plaku imore, kam 20 vjet me plaku nuk. Plaku i me është gjendë në të mirë në të keqë mua. Qysh të ashesin në përmë? Ne deshëm të shfrudizonim këtë ditë. Dhe qa bem? Tolëm një gjiro, kemi bajtu nga palati, që ka pasu një herkoha një mbret. A i mbreti, mori e kamare ka shitur, të shirë kanë berë në presë. Njështit sot në këtë ditë janë në halë. Dhe u duket si kur do vend me do një vend e do gjenë zgjidhje. Për shemë, të këtë një medit. Tek një që gjithë magjit. Po jo, o një. Ja, jemi rikthyer pasi pam gjitha këto video fantastike të gatimeve. Jo, mua më erdhi vërtet shumë për çeshje, ishte shumë e bukur ajo me kështjen. Ne ka shitur e ka. Po. Tipike shqiptare. Tipike shqiptare. Po dhe këto këshillat që ti ndan me shikuesit dhe ndjekësit në TikTok edhe sidomos ato përgjigjet që u kthen atyre komenteve, të pyesnin për burrin. Për çan koheshin, se pash një koment aty për bashkëshortin, ku e ke plakun, pëse se nxjerr plakun, si ishte? Unë vete në... nga që ka bërë transplanti, se nuk është transplanti para i babi tim, a i babi tim 21 vit jetoj, bera transplantin e dytë pas atit pari. A, edhe cili ishte dhuruesi? Dhure, a, kësa radhe, ma është bërë një surprizë shumë e madhe nga Anglia. Ma dhuron hospitali Belfast. Po tashmë je mirë me shëndet. Edhe kam pyetur njëtë që kam bërë transplantin e ri, dhe doktoresha më tha që duhet bësh shumë ecje, dhe unë vetë në për gjimnastik, vetë në palestër, qaj të në shqipë. Po, palestër, po. Pra, ti në natime shkon dhe në palestër. Përveç gjithë gjërave që ti bënë në përditshmërinë tënde, bën dhe palestrën. Po, po. Wow. Po shiko, po dëgjoj për ditë? Po dëgjoj një gjel që ndon. Një gjel fjerak. Po na përshëndet. Po në fshat jam, në fshat jam. Më shumë. Jo, po thonim, Romina po thoshte bashkëshorti jot. Meqense njerëzit edhe kanë kërkuar, ndoshta edhe mund ta kenë kritikuar shikues se këtë andej. Çfarë ka menduar ai në fillim kur ka për TikTok? Thaj, plakë, që të duhet? Të thejmë të drejtën. Jo, të thejmë të drejtën. A i më ka thejmë këshu. Ti do të agëzosh këtë jetë, se jeme dy transplante. Në në shikyrë që të kemi, vazhdo si të doj kejfi tyja. Nuk më ndalon fare. Ka lezet, pra. Ka lezet. Shona duhet. Po, videot kush ju a bën për në TikTok? Kush ju a filmon? Kush i bën gati? Apo ke mësuar vetë tash më, ti bësh gjitha montajet? Vetë i bej, ato i bej vetën, i bej vetën. Bravo, që në dhe këndin e duhur, kur gatuan të pakten. Po ti, ja, përshëndesim gjeri. Po ti në natime e bërë për të nga bërë dhe neve kurs? Për TikTok. Unë zdi të bëja ishte bukra për shëmbull.
videot në TikTok, s'di fare më saktë. Nuk e besoj këtë që thua, nuk e besoj. Jo, jo, është e vërtet, ja, fjet gocat. Po, po, nuk kam fare TikTokun. Në TikTok ke tash. Ne flasim ta mbrapa. Mirë, ka. Mirë, gjithsesi. Ajo që vëre gjithkohës që në aty më thot jo transplanti i parë, i dytë dhe se sa mundohet që të zbukuroj jetesën dhe jetën e saj pas këtyre vështirësive. Kështu ka qenë për ty si një lloj rilindjeje, ëh? Po. Të them të drejtën, kam tre vende që kam lindur, në Shqipëri, në Greqi dhe në Angli. Kështu që unë kam tre vende lindje, nuk kam vetëm një. Ashtu, po. Po jo, ndonjëherë edhe njerëzit që përballen me shumë vështirësi në jetë, që përballen me probleme të shëndetit, sa herë që e superojnë, që e kalojnë probleme të tillë, duket sikur kanë rilindur, pra sikur Zoti i ka dhënë një jetë të dytë, edhe mundohet ta shijojnë në maksimum. Faleminderit Romina. Që është e vërteta, ka vështirësi shumë të mëdhaja të vesh në atë fazë, po kur e merë vetën, thua, jam e fort, do e si prapë, kjo të jetë gjithmonë fort. Po pika dobët tani e jotja kam përshtypen pa diskutim, janë niprit, a? Jam shumë e gëzuar që arrita që i pash besomni. Okej. Qfar, si zjetë ta kalosh kohën me ta? Nuk kënaqe me ta, unë ata i dua në çdo moment. Vjen në përpar, për lodra. Jam shumë aktive me ata, dua që ata të jenë të lëvizshëm, mos të jenë të rinë brenda, të shikojnë internetet, dua që të hapet horizonti tyre. Dhe u mundohem të them çdo gjë, ti praktikoj çik mirë më bën të zot fort. Po, po. E pa që jetën e gjatë që ti shijosh në natime, të ujdoj se gjithë më unë për ta. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi të të kishim këtë mëngjes këtu për këtë intervistë, ishte shumë kënaqësi që të pam dhe urojmë gjithë mirat për ty edhe ti jesh me shëndet të mirë edhe ti dhe gjithë familjarët e tu patjetër. Patjetër. Të përshëndesim. I bashkohemi. Të përshëndesim. Ma e ndërë në kokërrejt në kam. Mirë pashë në natime. Gjithë të mira, një ditë mbarë ju uroj dhe unë. Faleminderit. Shumë e këndshme. Nëna, shumë e mirë, shumë historie e bukur. Nëna tipike shqiptare, në fakt. Po. Por nëna është pak më shumë guxim se nëna tipike shqiptare, sepse zgjedh të shkoj palestrë, zgjedh që të hapi rrjetet sociale, të ke TikTok, të bëj videot vet, të gjej atë këndin, pozicionin e duhur për rrjetet sociale, që kështu ishte në total pak më shumë e kompletuar sesa një nën shqiptare që zgjedh që të rrinë në shtëpi të bëjë një kështu. Me grep, për shumë. Po, edhe ajo pundorën e bënte. Po, zgjithë edhe gjërat e tjera brëndetash. Okej, tani do t'ikim publicitet? Po, pastaj do t'lasim, sepse ne japim vlerë artit. Për art e piano do t'lasim. Të lutem. Po, pastaj.